Mirëdita të ndruar shikues, përshëndetje kudo që ndodheni. Është kënaqësi që takohemi sërish në emisionin Voyage. Unë jam Kora Blecaj dhe sot të ndruar shikues do të kemi një temë shumë interesante. Në fillimin e marsit të vitit 1998, komandanti legjendar i ushtrisë qelimtare të Kosovës Adem Jashari dhe komplet familja Jashari ran heroikisht duke mbrojtur shtëpinë e tyre. Një rast unik në historinë botërore ku një familje tërë si një trup i vetëm u flijuan për një qëllim, lirinë e popullit të Kosovës. Ky heroizëm padyshim ishte një do të kisha thënë përmbysje historisë, sepse njerëzit e Kosovës më në fund e gjetën rrugën e fshet të lirisë. Në përvjetorin e 24 të rënjes së familjes Jashari, të luftës heroike të Adem Jasharit, këtë edicion të emisionit Voyage do t'ja dedikojmë profilit të komandantit legjendar. Do ta shtrojmë pyetjen fundamentale: kush ishte në fakt Adem Jashari dhe si ky njeri së bashku me familjen e tij e bëri një kthesë të madhe në historinë shqiptare? Do të mundohemi të zbërthejmë figurën e Adem Jasharit, do të zbërthejmë të vërtetën e legjendës së tij, historinë e vërtetë edhe reflektimin e figurës së tij në një luftë të shenjtë për çlirimin e Kosovës. Pse ishte e rëndësishme për rrjedhën e luftës dhe kthesën historike që rënja Adem dhe Hamzës Bacës Shaban ishte me uniformë dhe jo me veshje civile? Dhe do të jetë një diskutim shumë interesant në shumë dimensione për figurën e Adem Jasharit. Fillimisht, ndruar shikues, ndjekim një kronik për historinë e rënjes së familjes Jasharit, të cilën përmes kronikës së saj kolegja Teuta Mujaj do të na sjellë në vazhdim. Dhe më pas, pra, do të flasim dhe do ta zbërthejmë figurën e Adem Jasharit. Ky është prekazi i komandantit legjendar Adem Jashari, vendi ku flet historia. Prekazi dhe rënja heroike e familjes Jashari janë ngjarje që shënojnë dhimbjen dhe krenarinë në vendin tonë. Dhe jo vetëm periudha e luftës do të bënte të njohur prekazin. Ky vend veqohej që nga vitet e 80-ta për iniciativat konkrete për të luftuar okupatorin. Tahir dhe Nebi Meha luftuan trimërisht kundër njësive speciale jugoslave dhe pikrisht në këtë kohë në skenë niste dal familja Jashari, Shabani me djemt, Hamzën dhe Ademin. Shaban Jashari, dashurin për kombë dhe atë dhe, e kishte shfaqur që në vitet e 50-ta dhe në këtë frymë por rriste djemt e ti. Rezistenca më serioze e familjes Jashari ndodhi në dhjetor të vitit 1991. Në mëngjesin e 30 dhjetorit, forcat e mëdha policore serbe kishin tentuar të arrestonin dhe të burgosnin Adem Jasharin, komandanti legjendar që nga atëherë kishte filluar me përgatitjet kundër forcave serbe. Në vitin 1991, kishte krye përgatitjet ushtarake në Shqipëri me qëllim të formimit të ushtrisë së Kosovës për shlirimin dhe bashkimin e Kosovës dhe viseve të tjera me Shqipërinë. Në pranverë të vitit 1992, ndërtoi bunkerin i cili edhe sot i ka rezistuar kohës. Ky është bunkeri i familjes së Jasharve, prej të cilit komandanti legjendar Adem Jashari vëzhgonte fabriken e municionit ku ishin të pozicionuar forcat serbe gjatë viteve të 90-ta. Bunkeri gjendet afër kullës Jasharve dhe është pjesë e kompleksit të familjes. Me 22 janar të vitit 1997, forca serbe krye një sulm në familjen Jashari. Të vetëdijshëm se tashmë ishin cak i forcave serbe, familja Jashari u mobilizuan për t'i bërë ballë sulmeve të forcave policore. Dhe pikrisht një vit më vonë ndodhi 5, 6 dhe 7 marsi, data këto kur prekazi dhe familja Jashari u përballen me një nga sulmet më të mëdha të forcave policore e ushtarake serbe. Forca sulmuese përbëheshin nga transportues të blinduar dhe pjestarët e policisë me artilleri të rënda të pozicionuar të fabrika e municionit që gjendej në afërsi.
Në orët e hershme të mëngjesit të 5 marsit të vitit 1998, nga kjo fabrike municionit, filloj të sulmohet dhe të rrëthohet me tanke familja e komandantit legendar Adem Jashari. Sulmet zgjate 3 dit dhe 2 net, deri në flijimin e 59 të vrarve. Luftimet ashpra filluan me 5 mars përball një force ushtarake. Familja Jashari të prirë nga komandanti legendar Adem Jashari, vëllai Hamza e babai Shabani, bashkë me pjesëtarët e tjerë të familjes dhe bashkëluftëtarët e UQK-s nga ky rajon, kishin filluar një betejë që do të njihej më vonë si një prej ngjarjeve më të lavdishme të historisë më të ri të Kosovës. Kjo është kulla e familjes Jashari, e cila u ndërtua për të jetuar. Me 5, 6 dhe 7 mars, dirisa luftohej, dëgjohej kënga e Bacit Shaban, Hamzës dhe Ademit, rast për të cilin kishte treguar Besarta, vajza e Hamz Jasharit, i cila i mbijetoj të mirrit të atyre ditve. Këti sulmi i mbijetoj edhe bashkimi, djali Rifatit, i cili në mes të datës 5 dhe 6 mars, largohet nga rrethina dhe arrin të shpëtoj. Aso kohë shumica e familjes së gjerë të Jasharve u mblodhe në një dhomë të vetme, e cila ishte e morosur me tulla. Një predh ra për mes qatis, duke vrar një numër të antarve të familjes. Granatimet e vazhdueshme për 52 orë ja mundësuan policisë më në fund të hynë në shtëpi. Ndër të pare që u vranë në sulmet e marsit, ishte Adile Jashari, bashkëshortja e komandantit. Në ditën e tretë, ra heroikisht kryekomandanti UQK-s Adem Jashari, bashkë me vëllain Hamzën. Kurse personi i fundit që u vra, ishte kushtrim Jashari 13 vjeçar. Kanë kaluar 24 vjet që kur komandanti Adem Jashari ra dëshmor bashkë me 20 antarë të familjes së tij. 35 kushërin dhe 4 bashkëluftëtar, të cilët ishin prezent aty ato ditë. Për 3 ditë, numri të vrarve arriti në 59. Pas operacionit, forcat policore u afruan të kulla dhe nisën të kontrollojnë ambientin si dhe kufomat të shpërndarë në kompleks. Në kull gjetën vetëm besarta 11 vjeçare të fshihur në nëmagje. Kam prej kërën trupat janë gjallë, mas kër janë afru të onë, më kanë vrejtë si unë jam gjallë. Ajo përjetoj të merin diri sa vriteshin antarët e familje sësaj. Forca serbe e morën me vete dhe e tërgua në fabriken e municionit të gjuetis për ta marrë në pyetje dhe për ta tërguar pastaj të një familje për strehem. Pas vrasjes e familjes Jashari me 5, 6 dhe 7 mars të vitit 1998, një grup i banorëve të fshatit Prekaz ishin mbledhur për ta kryer ceremoninë e varrimit. Në mesin e tyre kishte edhe mediat e huaja, të cilët raportonin për rastin. Për ta nderuar jetën dhe veprën heroike të komandantit të ushtrisë shërimtare të Kosovës, Adem Jashari dhe familjes së tij, ishte i pranishëm në varrim edhe doktor Zekiria Cana. Policia serbe ka bërë. Wir wollten die Ermordeten würdig bestatten, aber die. Në këtë kompleks memorial pushojnë antarët e familjes Jashari, bashkëluftëtarëve dhe familjarëve të tjerë të Jasharve. Në këtë vend flet historia duke rikujtuar rezistencën e familjes Jashari për liri. Të ndëruar shikues, patët mundësi të shikoni një kronik të cilën e ka përgatitur kolegja Teuta Mujaj, historinë e 3 ditëve, domthonë 5, 6, 7 mars në Prekaz, ajo që kishte ndodhur domthonë në vitin 1998, rënja e familjes Jashari. Ndërkash në studio, siç u thash edhe në hyrjet e emisionit, sot do të diskutojmë për figurën e Adem Jasharit. Do ta zbërthejmë figurën e tij në raport me historinë, në raport me atë që kishte ndodhur faktikisht në vitet e 90-ta, kthesën që kishte bërë, domethënë në historinë apo në historinë për çlirimin e Kosovës. Në studio të ndruar shikues do të diskutojmë me dy mysafir. I pari që vjen për diskutuar, kemi ndjerë ta kemi në emisionin Voyage, gazetarin, njerin i cili
e një shumë mirë, dhe më thonë, në rjedhat politike dhe vite të 90-ta, Duga Gjingorani, Dugi Misera në studio, krasimet pas në vojash. Po ashtu, në studio kemi edhe historianin, njëherësh ish antarin e ushtrisë shlimtare të Kosovës, profesorin Nuri Begjeti, cilë një e keni pahir pasherë në emisionin vojash, profesor Misera në studio. Misera Gjeta. Dugi, unë faktikisht duke përgatitur këtë emision, paka shumë më kujtua libri i Viktor Hugos vitin 93, ku mes tjera, libri cili flet, do më thonë, për revolucionin francez dhe figura, do më thonë, legenda që ishin kriju për figura që këshin bërë revolucionin francez. Faktikisht, unë nëzora disa citate dhe po duat të ndërlidhe me legendën e Adem Jasharit, thot, e vërteta legendare është një natyrë tjetër nga e vërteta historike. E vërteta legendare është shpikje duke pasur parasysh realitetin, që u mendoj lidhët me Adem Jasharin, duke legenda dhe ajo realiteti që ka ndodhur. Madje historia dhe legenda kanë të njëjtin qëllim, të pikturin njerin e qasin, njerin e përjetëshëm. Si zbërthejmë të në raport me Adem Jasharin, duke thonë, a shkryuar kjo legend për Adem Jasharin me realitetin që kishtë ndodhur? Mu më ka ndodhë një heret me shpjegu atë tragedin e prekazit me disa gazetare dhe disa njëhës politikë amerikanë. Po. Edhe disa shpjegojshë, ata thanë kjo qenë ka prekazit qenë ka Alamo e juja. Tash, një historinë amerikane, Alamo ka qenë një fortifikate vogël në Texas, në kufi me Meksikën, kur e kanë sulmu ushtria Meksikane, kjo shekulli i 18, 19. Po. Edhe ka qenë beteje përgjakshme e një grupit vogël të Amerikanëve, njëni prej tyre ka qenë Davy Crockett, një tash është heroj, njoftë në Amerikanë. Edhe vdesin gjithë, vritin. Do më të sakrifikohen të gjithë aty? Mirë po ka qenë sakrificë aqe madhe e një grupit dedikum të njerëzve cilët nuk dëshin mu dërzu, nëmën të idejës Amerikanë, ose s'pa ku asisoj o shpjegu ma vonë, edhe Alamo, edhe humbje e madhe në Alamo, e ka galvanizu edhe idejën e ma vëndshme Amerikanë. Se kjo ka ndodhë, unë e mendoj, në ato filimet e këmbë formimit Amerikanë, edhe tash në mbamendjen Amerikanë, humbje e madhe edhe sakrifica në Alamo, është njëndër legendat që e ndërtojnë kombin. Tash, shkurti i vitit 98 është një periud kur krejt nasi shëshni shqiptare ishim në një defanziv të madhe, jo vetëm kështu fizike, po dhe morale, po ishim në defanziv morale. Edhe na, për neve, ishtë tepër me rëndësi që i thëjshim në atëherë me dalë dikush. Edhe, pra, në shkurti 98, kjo ishtë një periud kur tashmë që 6-7 mujë prej nëndorit 97, veç u hetohke dalja e një grupi 3, e një forme 3 të rezistencës, i cila ishtë shumë ma agresive, ma e drejt për drejt edhe armatosëm. Mirë po halonu kishim, halon se kishim na mitin tonë. Halon se kishim... Këmë më bështet diku, do më thëmë. Alamo. Edhe une atërën bajnë mendë, na kemi qenë gazetar në koditore. Disa netë për para ndodhë një tragedi po aqë e të mërshme në Likoshanë. Po. Kur vritën në një... Shkurt, do më thëmë, pikrisht. Madje Vlëzgjit Ahmeti, është ajo familja e Likoshanit, një masakër i të mërshëm. Ishte një tronditje për shoqërinë atërë. Edhe ajo përjetu te për rëndë, me qenë se viktimat ishin, viktimat ishin të rëndësishme për ndërtimin e opinionit. Mirë po tragedia që ne përjetëshim edhe dhembja edhe humbja, ndjenja humbjes, ishë shumë fishme e madhe. Kur vjen prekazi, ajo është momenti i parë kur ti e vrenë një fenomen deri atëhere të harun. Ajo është rezistenca. Deri në atë moment, deri të prekazi, zakonisht
incidente tragjike ka ndodhur kur njerëzit janë vrarë, por matosun edhe të shumtën janë vrarë poshtëm. Prekozi ka qenë momenti i parë për gjeneratë teme dhe për historinë tonë tre, kur vrasja ka qenë e dinjitetshme. Kur humbja ka qenë e përzirë me krenari. Humbje po, me qenë se së mundësh mi bo balë forcave të organizume të një shteti. Mirë po ka qenë humbje e cila e ka prodhu një farloj, një krenari të hatosh me shëqnore, me qenë se ka qenë humbje e pa dërzume. Saktësisht, LMO, e humbje që ti nuk je dërzu edhe ki luftu deri në fund. Që kjo, lufta deri në fund, e ka step shëqnin tonë, e unë e mendoj mandej edhe bashkësinë ndërkombëtare edhe krejt opinionin publik. E ajo, neve nga ka tregu një sen që sëtë për shambull njerëzit shpesh krijojnë këso paralele me ato që pëndodhë edhe në Ukrajinë. E ajo është, që shë e kindërmen me humbë? A e kindërmen me humbë për mes poshtëmimit, a e kindërmen me humbë për mes mëzdërzimit. Edhe pikrisht Prekozi e ka galvanizu, pra e ka nis një kapitull krejt të ri në mënyrën që shna e kemi diskutu, e kemi pa, e kemi analizu gjendjen tonë politike edhe mënyrën që shna e kemi përjetu vetë vetën edhe randësin e individit edhe të veprës e ti në një proces. Profesor, duke e boni një edhe një opinion shumë të rëndësishëm, do më thonë, dhe rëndësin që kishte ky sakrifikim i familjes Jashari për rjedhen pasaj që do të ndodhte në çlirimin e Kosovës. Unë po ja bëj juve një pytje si historian, edhe si njëri që keni marrë pjesë në luft. Kush ishte Adem Jashari? Kush ishte ky njëri që e bëri këtë kthes? Këto që tha Dugin, ja dha, kishte humbje, po humbje me sakrificë, do më thonë, që nuk u dorzua. Por, e kishte një fitore tjetër. E ngriti moralin të populli dhe rjedhën e ujit për çlirimin e Kosovës e nisi në drejtim tjetër. Kush ishte ky njeri? Kush ishte Adem Jashari? Ishte një njeri i zakonshëm si të gjithë ne. Adem Jashari legjendar është i pas 6 marsit. Si legjend që është kjo? A që them një legjendari. Pra kishtë miti i madhë, për të cilës lidhet i madhe i vogël. Për ka dhe një mitë madhë vogël, të Adem Jasharit, i cili bënd të aje qëtë miti i vogël nga ledzimim, është nga 91, për s'pëhi ma poshtë, për e marsi 91, dherit e 98, i cili ishte në këlluare Krisisht të Drenicës dhe në rafshin politik i bënd të probleme serios dhe Sërbisë dhe drejtuzve politik të rezistencës pajtësore. Bisedat e thanura të dëgjuara, rrëfimet të ndryshme, vetë familjarve të tyri që kanë të reguar, ka pas një përpjekje që atët ta të largojnë nga, pra që mos të aprishe, themi, atë strategji politike që drejtojnë nga elita politike Kosovës dhe rinatë ko. Kush ka dashur të largojnë? Rëfimet e familjarve, e të tjerve, drejtuzve të ndryshën politikë, kanë të reguar që një miti i vogël, ku bazot që e themun, Ademi nga 91, kur u këthi nga Shqipria, nga ato shtrimet famoze që kanë qenë, kishë nda mëndjen që unë nuk e lëshoj Kosovën, unë do ri në vëndin tim, në fshatin tim, dhe unë nuk lejoj të ketë maltretime, përbuzje, rahje, poshtrime të qytetarve shqiptar, kronikat e të cilave mbulonin gazeta ditore dhe diorshin televiziv në mbrëmje të RTS-s. Kjo tha s'ka për të ndodhur aty ku jetoj une. Pra, ki është ndër të pakt fillim nga leximi im, që e kishe liruar vetë vetën. Pra, e ndinte vetën të lirë, edhe këtu aty e ku jetonte. O dhe jemi ne të lirë, o s'dë kesë të liri, pavarësisht çmimit. Pra ai njëherë se me thonë, ana shpirtërore dhe liria duhet sakrificë. Kujtë një moment bukur të kimiti i vogël, i 91.
në poligonet e Shqipërisë kishte ushtrime kamsorisë natyrisht intensive. Oficerët shqiptar ishin të magjepsur me pasionin që kishte për armët ky njeri, shumë i pasionuar mas armave. Që mandej u pas që ai njeri arma dhe a ishin të shkrirë njëra në tjetërën. Kishte mit i vogël. Tjetër gjë. Në periudhën 91-98, Adem Jashari, ku flasim për Ademin si figurë, dhe rreth i ti, vëllai, miqtë e ti, drenica për rreth, dhe bashkëftarët e ti, në kontakt politik me drejtues tjerë të UÇK-së, ki është mvesh me petk politik ushtarak. Të merë mi vesht, Adem Jashari nuk e qëmbron vetëm, shpinë e vetë, pragun e vetë, a i ka dhe petk politik ushtarak. Pra, që do më thonë kjo? Këtë do më thonë, që a ishë në kontakt me ushtrinë shqimtarët Kosovës dhe kupton që një kaus, një rezistent, një gjak i derdhur që do, mund të derdhe dhe është derdhur, nuk do të shkoje kot, por do të apë rezultat. Pra ka petk politik edhe ka emblem dhe është ushtria shqimtarët Kosovës. Nëse ndahet Ademi nga e që quhet UÇK, unë mendoj si i bëjnë dëm të madh kauzës. Kjo është leximi im. Shpak tash ky, na e mësojmë si komandanti legendar i ushtrisë shërimtare të Kosovës. Kështu e mësojmë na në histori, apo? Kështu do ta mësoj historia, apo jo? Dërnë me dëgju të pa thonë, apo dërnë me gjërë jo, po nga leximi historik? Jo, po flasë. Dëgjon, nëse faktet historike, nëse fakt më fal profesor, nëse faktet historike na i fusim në historinë për Adem Jasharin që pas 100 vitësh nipat dhe stërnipat tonë do të mësojnë, ata do të mësojnë si komandanti legendar i ushtrisë shqiptare të Kosovës. Këtë po doni thonë që ai ka qenë, ju lutem, drejtuesi i UÇK-s apo jo që edhe ka qenë. Edhe zyrtarisht. Po. Edhe zyrtarisht. Epiteti legendar është pasronjës, merr me vesh. Po po. Deri te komandant i UÇK-s po flasim, jo epiteti legendar. Deri te 98-a Ademi është njëri nga më të shqyrit për shkak se prezenca fizike e tij brenda, mos largimi i tij brenda. Po. Edhe ai miti i vogël që aty nuk kishte patrullat policisë si bëj gjithandaj Kosovës, ku kriske Dajaku me di policë i gjithë një qytet i tërë terrorizoi. Po. Ati nuk ndodhte kjo. Po. Prandaj ekziston tajmin ti brenda kuluarëve që themi. Dhe në kuluaret diplomatike është ditur që aty do ndodhe diçka, nuk ka zi puna, por elita politike kosovare nuk ka qenë dakord për me hinë në luftë. Dhe ta themi hapur, njëre për gjithmonë. Pas vitit 1995, pas konferences për Bosnjën, që quhet konferenca Daytona, që duka gjeni Dima mirat punës të shmarë dhe kanë jetë me aktorët që kanë negociuar Amerikanë dhe Britanikë, mund dje shumë detalje më interesante. Në Kosovë ka pas një dëshprim të madh kolektiv, dëshprim për ripërsërisë, për arsye, se njëzit besonin që në paketën e Daytonit të paktën do thuhet një fjalë e madhe dhe mirë për Kosovën, dhe u thanë midis Prishtinës, nga i dërguari Amerikanë me zë dhe figurë, kur u bë pyetja, pse ne nuk jemi fare, nuk na përmendin. Ai tha, Daytoni bëhet vetëm për palët që kanë luftuar. Që kanë qenë në konflikt. Që kanë luftë, luft, po. Që kanë luftuar, kështu gjaku deri nguj kështu shku. Dhe tash, dhe pas Daytonit, dhe pas Daytonit po. U pa që Kosova do rrëshqase në luftë. Kush ka si dhe veshë kupton. Megjithatë, elita politike për shumë arsye e kohës në Kosovë nuk ishte nësë pa them nivel të detyres, së pa përdor fjallë të randa mirë keqë, në thojza të rathara pa patriot, nuk ishte në gjendje të deli jash konceptit saj pacifist që mund t'i kundërvjet Serbisë. Ndërko një grup tjerë, kryestish në prendim, e këshinda mëndjen që moti që Kosova dërësht qasën a drejtim dhe me takatin e vetë, me mundësit e vetë, aqë sa kishin, ato endoqen kauzën e tire. Dhe vitet, 97, fundin 97-ës dhe fundin, po themi, mesin 99-ës janë vitet e hallakamës botës shqiptare, duke e shtin këtë paket edhe gati luftën civilin Shqipërisë 97-ës. Po. Që hapi kapitull 3. Duke, profesori Begjeti e tha, është vesh figura, me veshvesh politikisht, tha, kështu profesor. Pash,
Ka? Ka. E tha në kuptimin që... Ka petk politik. Ka petk politik, sepse ka qenë për te... Figurativ. Po, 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 e kuptoj, kuptoj figurativ. Ka ditë për çfarë ka ushë dhe po lufton. Natyrisht, e kuptojmë që s'po thuaj që ka qenë pjesë e partisë politike ndonjë parti politike. Jo, jo, jo. Me petk politik në kuptimin që ka qenë më shumë se sa çati i rrethit familje ku ka luftuar, domethënë ka qenë një komandant, një njerëz që ka luftuar. Petk politik u çekom, kupton çka jam të thonë. Po, po, na kuptim po thonë. Dugi, çysh e shek këtë që po thot profesori? Domethënë, çysh e zbërthen petk politik ushtarak, do më thonë. A i ka pas këta dhe mjashkarë si pas te? Po, unë do të përpichem me e shpjegu mënyrën që është, për shambull, unë edhe njerëzit si unë e kanë po atëherë. Po. Me qenë se në Riu ka qenë tashmë, në atë kohë, i angazhum brenda njësiteve të... Të luftës, po. UQK-s. Po, në atë kohë, për neve, ajo ka qenë halo një grup i pa njoftun edhe një situatë krejtësisht të re. Aha. E vërtet. Me sytë e një gazetari prej Prishtinës, rezistenca në prekaz e ka hapë një kapitull ose e ka hapë një dimension tri të shoqënis tënde, të shoqënis e vetë, të cilin ti se ki njofë deri atëherë. Nuk ta ka marrë mendja. Kur ke dëgju për Adem Jasharin për e të parë, si gazetar? Po... Masi është vra apo pak më herët? Si gazetarë këm pas dëgju ma herët, mirë po edhe ato që i këm dëgju kanë qenë shumë të në... Gjismitike, së është e besushme që mund të mbohesh. Si fashe theme, si fjallë... Po, familja e Jashari ka qenë e njoftun për shumë arsye... Ka qenë disa e sulmume... Në prekaz ka qenë e sulmume shpesh... Miti vogë. Po, po, miti vogë. E kanë pas shtëpinë shumë afer fabrikës e municionit. Po. Edhe kanë pas problemet mëdha me... të shtëna që ka ndodhë atëherë edhe me sulme të vazhdushme, ose jo sulme, po të themi incidente prej cilave shpesherë kanë ditë me pësu. Mirë po, ma vone po manë vesh, që kanë qenë po ashtu dhe familje e angazhume shumë ma heret në kryimin e strukturave cilat ma vone na do t'i njohim si ushtria shtirimtare. Mirë po, më këthy në mënyrën që shumë na e kemi pa në atë kohë. Pikrish, për kjo për më interesan, nga kanë vështrimi një uve? Në atë kohë, ti ki qenë tashmë i mësun, i përshtatun, me jetu në një ambient ku viktima dhe viktimizimi ka qenë synim, ka qenë pjesë e programit politik. Prej fund viteve 80, deri në shkurtin e 98-es, program gati program politik i Kosovarëve, Shqiptarëve të Kosovës, ka qenë përpjekja për me ndërtu imazhin e një viktimet pa fajshme. Problemi ishtë që pasi që fillun luftat në ish Jugoslavi, në Kroacije, në Bosni, edhe filloj vrasja masive e civilve, ti tash nuk e dishe derin që mas duhesh t'i esh viktim. Derin që mas. Edhe aty në Riu e ka mirë. A do t'jesh viktim deri në masën kur vjen, kur kryohet situatë që një polic i vetëm me e qu pesh një pazar. Kur një polic i vetëm me e mbyllë gjusë qyteti. Deri në që masë do t'jesh i gatshëm që i thëjmë na mi shtrek krytë. Që eksiston, ose ishdesht eksistoj masa deri në cilën ti je viktim edhe eksiston momenti prej të cilës prej të cilit ti vendosë që të rezistësh. Kur t'jeton një kohë gjatë, e 7-8 vjetë nuk është kohë e shkurtër, kur jeton një kohë gjatë brenda një koncepti të pa qartë politik të viktimizimit, ti anisë mos me ditë ku është kufini, kur është bolë, deri kur duesh mishtra e krytë. Edhe viti 96, 97, 98, jonë vite, e këto jonë vitet post-Dejtonit, këto jënë vite kur, për shamull, personalisht, mas konferences e Dejtonit, unë jëmë di i mashtrum. Unë me mija e mija njerës tjerë, cilët ishim të informum për atë shka o të mdo. Konferences e Dejtonit neve nga qitë në situatë të të qenit të mashtruar. Me qenë se na me ndëjshim, ose shëshnija Kosovare me ndëjke, edhe u dheqja saj politike, që na i kemi plëcu gjitha kushtet.
kemi qenë viktima, nuk kemi përfshin luft, kemi qenë patësor. Edhe po presim në zgjidhë çështjen tash. Edhe çështja jonë ishdesht të zgjidhët, edhe ndejton për fatin tonë të keq, u tregu që i vetëmi sen që merët parasysh janë palët në arenë. Palët ndër luftuese. Ti nuk i qenë as palë, as ndër luftuese. Edhe pikrisht për i përfundimit Dejtonit, ajo është fundi i vitit 95, në Kosovë fillon mu kriju një paknatësi, e cila fillon edhe prej zhvillimeve në teren, edhe prej situatës, për shembull media, ti fillon me vrejt që diskursi i diskutimit publik fillon mu ashpërsu me një kërkes, e ajo është qaja që e thash në fillim, a ka dikush që është në gjendje me e përcaktu kufinin e viktimizimit, deri ku na ishim desht me shku duke u mundu me paracit vetën si viktima fisnike të cilat në esenc jonë po ashtu edhe të po afta. Dhe kështë ademi ashare që vunë këtë kufin? Paralele gjithmonë jonë të mos mirë njohë, se edhe një menë nuk është mirë njeri mi bo. Po s'po mundesh që sot situata në Ukrajinë është e tillë që s'po mundesh me e evitu në diskutim. E ajo është, qa ishtë desh me bo Ukrajinasit? Të dorzohen si viktima fisnike dhe të alëshojnë vendin e vetë, ose të rezistojnë? Me gjithë respektin, shumë ma shumë sot e tërheqë vëmendjen botnore, rezistenca e popullit Ukrajinas, se viktima e tyne. Pra, nëse sot i pyt njerëzit qkafin mas shumë t'i t'lem për shtypje në konfliktin Ukrajin, pa dalim në bot kanë me të thonë është rezistenca. Do të thotë është dëshira e një shoqnie edhe vullneti një shoqnie me të regu qkafin e ka ma të rëndësishme. Cilat të gjërat ma të rëndësishme për qëtë shoqni. Dhe këto e ka bo dhe Ademi Ashari, apo jo? Se po du me të rekë paralelen. Taksirati i shoqnive në okupim është që jeta të mbjetesa edhe liria gjithmonë jonë në peshore. Edhe ti kur jetën në robni, ti mbjetesa shëndrohet në qëllim. Edhe sa ma shumë mbjetesa shëndrohet në qëllim, aq ma shumë jenë gjendje me bo kompromise me lirin, me qenë se lirin ti se nje, me qenë se jeta në robni edhe në okupim ka qenë shumë e gjatë. Dhe si që tha, jemi mësume atë... Je parasysh, na kemi linë... Tash do t'ishte këtë ndryshe. Na kemi linë në Jugoslavi, edhe unë edhe në Uriu. Na pra kemi linë në shoqni... Edhe unë e kom linë në Jugoslavi. Ti ki linë. Na kemi linë në shoqni të pa lira. Edhe ti jemi mësume jetu në munges lirisë. Kure din që është liria... Kure unë e kom pa që një njeri dhe një familje e tonë është në gjendje të vritit. Të vritit. Të mos dorzohet. Jore, në edhim... Kjo kanë ndryshu, do më thonë konceptin. Policia sërbe tri dit endet rrëth shpisë e jasharajve, rrëth grumbullit të shtëpive, ty kërku që ata mu liru, që ata mu dorzu. Në ato edhim. Edhe nuk dorzohen. Edhe na krejt pritëshim që në një moment, me zate do të hapen dyrtë dhe do të dalin, një pjesë të në me siguri ka mi ekzekutu, po s'paku një pjesë edhe mundëm i liru. Dhe ta shkëtojën situata kur në konfliktet tila të mërshme, njerëzit fillojnë mulkundë. Kur ne marim vesh që i kanë vratë gjithë, edhe si jënë dorzu deri në fundë, une e di protestin që i kanë dollë në Prishtinë, dy ditë ma vonë. Ajo ka qenë protesta e fundit, e madhe, edhe absolutisht e egrë e shqiptarëve të Kosovës për me të regu qësh me qenë se ndodhi edhe që kjo, edhe me qenë se na u hap një dimensioni ri, e ajo është dimensioni i sakrifices, që do të thotë mes mbijetesis edhe liris nuk u zën kur me pas dilem. Qatëherën e kom pa që shëshnia janë me gjas është kualifiku mu që liru. Pa. Profesor, pas kësa që pëthot Dugi, do më thonë, pas sakrificës familjës Jashari, të Ademi Jashari, me familje komplet, ndryshoj koncepti edhe i shqiptarëve të Kosovës, sepse këtu ishte kufiri,
ku ne më nuk do t'ja shtim qafën pushtimit sërb. Do të thot, a ishte kjo ajo pika vendimtare si pas jush, a ishte Adem Jashari me familjën e ti, që e bëri kthesën dhe rjedha shkoj, të më thonë, ashtu si shka shku tashmë e dim në histori. Një Adem Jashari i veçuar nga petku politik edhe nga familja, vetëm duke luftuar, dhe kështë qenë një luftëtar si shumë të tjerë që historia joni ka memorizuar. Por qëndrimi bashkë me familjen dhe mos largimi ka qenë sfida, i themi mejdan. Ne jemi këtu, ne s'dalim, kur të doni bojron, pushka toft të boft. Pa. Edhe mos arim së gjytë edhe me topa ati. Pa. Pra, sfida ishte e madhe shumë, s'kishtë ndodhë dhe deri atër. Kishtë luftuar luftetar, bure për para, por i këshin thonë grave fmive, dërgojnë se kretë dy feku dhe pëlqase këtu. Kjo ishte një sfit që nuk njihej, ditë shka e re, unike ishte. Sakrific e komplet familjes? Sakrific me vedije. Me vedije. Me vedije. A më kishte, e kështë nda mandjen ato. E kështë nda mandjen për mendimin tim dhe e bëshën me dje dhe ketë poplë shqiptar, pa themi e radhë 10 milion ka pas në Balkan, shqiptarës, në qatë ka. Edhe në djesë paska që ma shumë. O bura dhe gra, a do një liri. Dhe për citoj një që ka vdek bashkë me Jasharët ati. Bashkë vata gratë ndërume, fmi, plaka, plec, Osman Geci. E ka kap incizimi, ju e dini që ka thëtaj. Bërë mua betë në atë incizimi famos për atë dokumentarët shkullët. Thot, i kanë hi lidhës demokratike, po mëndojnë se me lathës liruat vatani. A e në kontestin me gjithë homori e thot që kjo pune atë dheut nuk o vesh me lathë, po duhet më ushtërëngu. Edhe ndodhë ashtu. Edhe Hamza të ju e thot diçka, kur qizmja e huj nuk mundet me majt një tokë për gjithmonë, diçka kështu e thot, po parafrazoj. Pra. Dhe thot, edhe në odë... Këtë nuk janë mite tani që pe i themin e në studio, pas një duke. Por i kanë thonë me gojtë të tyra ato. Realiteti i gjiruar është. Para se me ndodhë kjo epope e madhe. Edhe, mos të arrojmë, drejtusit kryesor që janë haksët, që pa drejtësisht dënohën, kanë hinë shtëpinë e tyre, kanë biseduar dhe kanë folë për luftën dhe për projekcion të shlirimit Kosovës. Janë rafimet pa funshme. Por, mandej, debatet politiket mas luftës, ato janë gjëra tjera. Por të kuptojmë një gjë. Në memorjen e ushtarakëve të Shqipërisë, ata kanë qenë të fascinuar, ata mes tyre ka pasur edhe burra të tjerë të Kosovës, mos harim është edhe Zahiri të tjerë dhe shumë luftëtarë që nuk kanë vdekur, po janë gjallë. Pa i mohu askënd, absolutisht. Ashtu, po ne flasim për figurën më të madhe. Tash po flasim për Adem Jasharin, sepse sot është 6 marsi, kështu që... Ne flasim për ditën e ti. Është dita e ti. Dita e ti. Ata ishin të fascinuar me pasionin, me vullnetin që kishin këta kosovarë për me hi në luftë me Serbin, në kohë që zhvillojshim di betejat më dha ushtarake një Jugoslavi, njëra ishte beteja për Vukovarin dhe tjetra për qytetin e Dubrovnikut, ku artilleria sërbe dhe malazeze bombardonin një perë të Adriatikut. Dhe ato, këtë bota si sot që ka vëmendjen fokusin në Kiev apo në Ukrainë, atër fokusin medjeve ndërkombëtare ishin në Vukovar dhe në Dubrovnik, dhe një të nko zhvilloshen ushtrimit në Shqipëri, nga Kosovarë dhe Shqiptarët të Jugoslavisë, dhe oficirës Shqiptarë ishin të pasion ka që i matë të këtyre me hinë luftë edhe këta. Pra ishe këshënda mandjen. Po. Kjo. Edhe 95-99, ju lutëm, ne nuk kemi të drejt të gjykojmë suksesin e një rezistence paqësore 91-95, edhe duhet është vlera jo. Edhe ndoshta e nëse kur gjës ka pas efekt, ka tërhek vëmëndjen nga një konflikt mos me ndodhë Kosovë, pos postuar fillim kuratësi dhe në Bosnje. Edhe lidhjet kursi Amerikan, djekës kursi Amerikan. Gjdo biset, gjdo dit e humbur, gjdo orë e humbur, gjdo javë, gjdo muaj e humbur, dhe gjdo vit e humbur, pas vitit 95, mos përgatitje për luft, a e tje shofëm në Ukrajinë, se nësë kemi pas fatë, në gjatë luftës, i bëshim shenjat nga për fusha, nga për livadhe, për të pritur hedhje në armëve nga NATO. Ne nuk kemi marë asë një fishek dhe asë një ndim nga NATO, ku du të di popli Kosovës. Ne s'kemi luftuar me armët huja, ne kemi luftuar me armët tona,
dhe armët i kemi bler, askush nuk ne ka fal. Janë bartur me kuaj dhe gomar. Ne kemi luftuar me armët e ushtrisë shqiptare. Të ishë Republikës Socialiste Popullore të Shqipërisë, mandejnë tranzicion që quhet me ndryshime kushtetuese Republika e Shqipërisë. Po. Me atë armë kemi luftuar dhe nuk kemi luftuar me armët e NATO-s që kurse kalojnë nga korridori polak sot dhe futën. Ne s'kina pas asnjë armë antitank që është dhuruar nga NATO. Ne s'kemi marrë një dhe asnjë ndihmë nga NATO. Ne kemi marrë nga NATO asistencë në ditët e fundit kur e kanë parë NATO sa ta dëfutën brenda. Ne kemi bërë shumë për NATO. NATO ka bërë për Kosovën, por ne kemi luftuar në tokë dhe askush tjetër. Në Kosovë, shohim kanë për respekt për figurën që flasin, rahmeti pas shpirtit Edem Jasharit. Në Kosovë ka luftuar vojska Jugoslavia me këtë formacionet paramilitare, ushtarako policore dhe burrat shqiptar, gjithandaj ka pas shqiptar me emrin Ushtria Qlirimtare e Kosovës. Pa. Kjo s'ka tjetër. Tash po duket ndalem pak tek legjenda e Edem Jasharit. Pse u kriju kjo legjend? A u kriju natyrshëm? Apo sepse ne si shoqi kishim nevojë me kriju një atë që po thu një pik ku ne do të mbështeshim për atë që do të pasonte, domethënë, për qlirimin e Kosovës. A u kriju natyrshëm kjo legjenda, miti për Edem Jasharin? Absolutisht, popujt ka nevojë. Një mit dhe legjend në realitet i bazuar, gjithmonë po flasim. Popujt ka nevojë me besu në diçka. Po. Në kushtet luftës, edhe në atë situatë robnis, me besu në liri duhet me pas një liria ose qlirimi duhet me pas një fytyrë njerëzore. Duhet me janë gjitë një fytyrë njerëzore idealit. Edhe personifikimi i proceseve si qlirimi e këto është i domosdoshëm në situata tila. Na kishim problem si shoqënia, si domos si njerëz që punojnë në media, ne kishim problem me gjithë personifikimin. Shikoni, deri atëherë personifikimet tona, si shoqëni, kanë qenë Nën Tereza, pa. Gandhi, pra na u mundoshim të identifikohem me personalitetet caktume, mirë po në shkurtin e vitit 98, karshi një tmerit të shkaktum deri atëherë në për Kroacije, Bosne, edhe në Kosovë, personifikimet e tila, shumë fish ma skofjare, racionale, si Nën Tereza e këto, ishin totalisht pa përdërshme, me qenë se ato fillun të keqë përdore, që do mësë nga ana e okupatorit. Beogradia dhe qeveria sërbe e dike shumë mirë, që një populli cili është në gjendje vetën me e ndalu, edhe vetën me e friksu, ato mund është me e mirë mbajt në robni, po ndë një mund të malë. Në vitet 95, 6, 7, edhe numri forcave sërbe ushtarake e policore në Kosovë ka qenë minimal. Me qenë se shoqënia kosovare e ka mirë mbajt të përmbajturit të vetë. Na jemi përmbajt. Duka, mu të ndërpres pak, se më ki prekëm një tërë që s'kam qare. Boni diskutim. Jo, s'ka përdoj, diskutim me zërë. Ki ka përdoj termin, shiko, termin më profesional, vetëm gazetari i thellë dhe thotë. Shiko, si tha, e ka mirë mbajt. Oj dasho, në kohën apartheidit, e di se disciplina e njerëzve për të paguar faturat e korrentit, apo strujë, si i thejmë në gjunë e vjetërme, reshti ka qenë i gjatë, si kurse sot që presim për vizat Gjermanit, reshti njerëzve ka qenë i gjatë, si kurse marin vizat sot, për të paguajtur tarif, taksat e rrimës, bërlokut. Nëse një dënimi vogël i ka artë nga policia, nuk e ka pritë sa bahi me shku me pagujt, kupton ti, një dimension, një dimension tjetër. Por nuk ka beskena më poshtruse servilosja e qytetarit në gratë, për me marrë me të mirë pushtuosin që s'po të e pi dajakot. Më kupton? Po, po. Po, për tjerë, kam bërë rezistencë që të atë ki gandë, që thotë. Por me vedije, i ka shku për para dhe ka thonë, më shumë me stupës në krije, qaj ma balin, e kupton? Nësi kemi thonë më shumë,
E si kemi dalë patrullës policisë ja ku jam, mos in të adhonish gruan. O Korablecaj, ka ndodhë dhunimi gruas shqiptare në Gjilan, apo qytet e tjera, dhe partia politike kosovare, ka lëshu deklarat për opinion. Mos bëni problem, mos e bëni të madhe, mos e epni shkas armiku se në prishmë drumë. Tja, kuptona jo. Pra kishë elementet të devijimit të rezistencës në raport me moralin dhe me liri, me qëndrim që t'i majmë dhe armiku. E kuptona? Po. Thonë shkurt, këtë kërkën ndjesë ndër preva. Tash dhe t'ja apim fjana. Pa, frika, frika, frika nga Serbi dhe skena që vini nga lufta, sidomos mande nga Bosnia, se Kroacia po se po, nga Bosnia, kishin kruar një frik ashtë të madhe të opinion që thonin rrujnë në zotë shka në ndodhi. Edhe kur fillot që dëkusht e këthe pushkan Sërbit, që tha ki fillimit e mund, nuk besoni njëse që kishtë e bura shqiptar. Edhe ndodhi, edhe si ndodhi. Edhe merita e fundit e këtyre, këty burë që flasim sot, është të lutë. Dhe cila është merita maj madhe për kësaj? Që e ka prish një andër, që ndoshtë të dënalët dhuna, por autonomi brenda Jugoslavisë. Projekti këti e ka prish urën, o ngeli me Serbi, o bëjmi të lirë. Dhe ka triumfuar për fatë, ki vizioni, po rëzhdasht për ta kuptuar se gjysme e Kosovës, që ka jetuar disa vite, tri që kanë qenë, para 98-ës dhe 23 vite mrapa, atash i bjen gjysme e popullësisë tonë. Nuk e kanë këtë memorje që e kemi në studio, në tre, është ashtu? Po. Dhe mendojnë ndryshe për ata. Ne duhet vetëm t'ja kujtojmë, që nëse nuk ishmi kaluar në për uren e gjenemit, në për uren e vujtjes, aso që e themi një luft e domëzdoshme, nuk ishte Kosovë sot lirore, palavra e në këto. Po, dukim. Që se bëm një analizë të psikologjisë, do isha thënë, edhe të Adem Jasharit, edhe të familjes Jashari, qëfar, ku duhet me besu një njeri, qëfar besimi duhet me pas, për me sakrifiku komplet një familje? Në më thënë, nuk është e letë, mi pas, unë dhe vetë jam prind, dhe ju e një prind, mi pas fëmijët, mi pas familjen aty, do më thonë edhe ti me luftu për balë një makineri shumë të fuqishme ushtarake, do më thonë, së qëfar, ku ka besuar kënë, që ka besuar që ka qëj kaq trim, kaq i guximshëm, kaq, do më thonë, me vizion për të ardhmen e popullit vetë, do më thonë, duke dashur ta dërgoj një mesazh, do më thonë, përmes kësaj. Analizën psikologjike për me bu. Nuk mendoj që jam qaq i thirrur me bu një analizë tillë edhe nuk e njoh shumë mirë në atë. Po nga ato që ka segment, që ka vepruar ose ka bërë. Ajo që mua më merr mend. Po. Është që njerëzit si Adem Jashari janë rrit brenda një edukate, edhe kulture, të cilën na e njohim si kreshniki. Pra, përjetimi i vetvetes i vendit ku jeton si përjetim shumë specifik shqiptar epik. E ajo është përjetimi jetës tonë dhe si diçka që duhet mu matë me një sistem të vlerësimit të gatishmërisë tonë për me e dëshmu një farë digniteti edhe trimnije personale ka shi situatave shumë të vështira. Pra, nëse kishim dashtë me definu që anë kuptoj me kreshnike, ajo parafërsisht kishte me qenë pra gatishmëria që të sakrifikosh ose gatishmëria që t'i rezistosh një situate totalisht pa favorshme për ty. Pra, një situate pa mundshme. Nuk është vetëm një personazh, është komplet familja. Kjo është edhe më shumë se sa një kreshnika, ose një mentaliteti një kreshniku. Është kultura. Kulture familjes, dhe më thonë për mu sakrifiku. E faki, e thakë, rëthimi traditor që thoshe sakrifica, nuk dalim, nuk ikim. Kjo është e veçanta, në nuk ikim, në dorim këtu. Ndërtohet ajo, në për edukata. Ajo është brumosën në dërvite, dhe më thonë. Po, po. Traditën familje. Shiko, sot ajo nënkuptohet si e pa nevojshme, ose nuk kuptohet si e te i kalume në situata të shëshnisë bashkohore. Mirë po dhe na, sot përsëri pishojmë në për konfliktet në botë, që nëse s'kim pa tjetër nevoj me përjetu jetesën tonë dhe në formë epike dhe kreshnike, ajo s'do me thonë që s'duhet t'kesh një guxim
edhe kur ajo qytetare për t'i bë ball një anmiku, ato pishojmë edhe sot, mirë po në kushtet e asaj kohë. Ademi Jashari edhe sakrifica familjes Jashari ka ardhë në momentin matë nevojshëm për shëqnin tanë që spaku 2-300 vjetë të fundit. Pra, une kërë e kom po si gazetar, redaktor atër në gazet, qka ka ndohë në prekaz, e kërë e kom kuptu qysh ka ndohë, edhe kërë e kom ditë qysh na tash kemi me e shpjegu, qysh kemi me e shkru, qysh kemi me analizu, edhe qysh kemi me e promovu, unë aty e kom ditë që me që të, pa më ndërtu një kulturë e re, ka më ndërtu një botkuptim i ri. Nuk është mos e që ka qenë. Prej të cilit botkuptim, kur mos dërshkohet atje ku kemi qenë. Atje ku kemi qenë, nuk është puna e frikës edhe frikësimi. Është puna e vetë frikësimi. Vetë frikësimi si i mbështjelur ose i paracitun si përmbajtje edhe si veprim racional. Pra, njerëzit u vetë frikësëshin dhe e arsyetojshin vetë frikësimin si sjellje racionale. Mirë është më tutë se kur tutë është pështën. Me pështu është me randësi, që nënkuptën më tutë është me randësi. Edhe sa ma shumë që tutëm, ma shumë pështojmë. Edhe ta është ti hinë në situatë edhe si individ, edhe si shoqni të vetë frikësimit. Shramë në atë kohë, në atë kohë në mbajnë mend diskutimet që ndodhëshin mes shoqnisë, jonë këto, nuk i e sopë më që kunder, ta ishën atëre. Shumë të fort janë këta, shumë... Ushtrisë, katërt, matë fuqishmes në Evropë. Kalkulimet që i bojnë Ukrajina ato sot, bravo, kalkulimet Ukrajina ato që i krasojnë, atëherë bojnë kalkulimet, Jugoslavia sta e fort, eventuali Shqipnia pak, s'kemi të shimë kur gjanë. E ta është i banë ndohë më që sot Ukrajina me thonë, ej, kunder fuqisë dytë, botrore. Me letra. Me letra. Trishtosh kërshon statistikat. Kështu ka gjithë debati. Që i ka 6.000 koka bërthamore. Bravo. Kështu është bërë debati. Mos e në mysin krejt. Kjo proces i vetë friksimit. Po flasë për Rusin 6.000 koka bërthamore. Mos të keqë kuptoni. Kjo proces i vetë friksimit. Dhe tash, nasi shështë ni e friksojshim vetën. Edhe kemi kriju mit për atë forcën e... Kishim edhe argumente. Qyre që apo ndodhë në Bosne, në Kroaci. Mirë po, në vitin 96-7, ti e shishe që vetë friksimi janë njësi mu shëndru në qëllim. Në fillim, vetë friksimi ishë mjetë. Ishë ma de filloj mu shëndru në qëllim. Popujt i përfundu në luftat. Na ishim të fundit. Kroacia në fund i zhvilloj dy ofenziva me cilat... Në teritorin e këtë. Jepi fund, përfundimisht. Raporte dhe cajt. Dhe na mbetem ty e vetë friksu vetën, deri sa nuk vishin edhe diplomat të huj, me na thonë, ndoshta ishë desht pak me livrit edhe ju. Kështu që pse o për mu i rëndësishëm Ademi Jashari, se për Nuriun është i rëndësishëm në 1.000.000 dimensionet tjera. Kjo edhe kanë njofë personalisht, e kanë qenë pjesë e një angazhimi shumë ma heret. Po për mu ka qenë i rëndësishëm se në e kom pa që prej sëd e tutje, pra prej 6 marsit e tutje, do t'jetë turp t'jesh frikacak. Do t'jetë turp t'jesh njeri i cili friken e përdorë si kusht të të qenit i arsyshëm. Pra, ai loj i arsyesh mëris publike, i mbështjelur me frikë, do t'jetë tashetutje i turpshëm. Edhe për mu, fillet e qlirimit tonë si shoqni, ndodhin pikrisht me prekas. Se na që aty e marrin vesh që s'ka gjopi frikës. Diska tjetër është fitorja, ose jo, humbja, ose jo, suksesi, ose jo. Pi frikës nuk ka kur gjopë. Dhe më thonë, ka filluar qlirimi nga frika. Kultura e frikës ka marrë fund. Ka marrë fund. Profesor, shumë shpet për shkaj minutat, e di që me ju mund bisedojmë shumë gjatë për këto. Profesor, më që jeni edhe historian me profesion, jeni profesor historisë, si do të mësojmë Ademi Jasharin në histori, figurën Ademi Jasharit, sakrificin e familjës Jasharit? Pas 100 vitesh. E dikot debati e maj madhë në botën globale që jetojmë në këtë intensitet madhë të gjerave.
Të mendurët klasik në histori ka qenë fakti i pakundërshtueshëm. Fakti historik i pakundërshtueshëm. Nuk vlen më kjo në moderne. Sot bërëtish është interpretimi. Të apë një shembullë në ti. I marim 4 deklarata dhe 4 personaliteteve balkanike, një bëshnjak dhe 3 shqiptar, në kodë caktuara. Për të pas ka është fakti dhe si fakti historik dhe percepcioni mandi. Të më dëgjesh me vëmandi. Zdjet Ropi, zdjet Begoviqi, në aeroport në athë edishë nëse zgaboj, e thiren telefon vajzën e vetë, sërbët i bëjnë shantash që të një kompromise. E rëthajnë ata në po, aeroport atë. Edhe e merë telefon me vajzën e vetë, e thëtë bje ime, zarob jem, thëtë jam, më kanë zanë, thëtë sërbët, po të thamë ti, thëtë vajzës vetë, jepja komandë nëse zgaboj ati Çengiçit, zavendësit vetë, dhe kalzove bushnjakve të mi, se presidenti i Bosnjës dhe Hercegovinës është marë ropë, dë vazhdoj e lufta. Po. Për më është heroj gjallë. Por interpretimi historik më ndej, shumë debate, jo gjistrathar, jo kompromise, je ka dëmtu Bosnjën, e ka longës, e kupton ti? Interpretimi për një burë që e ka shpëtu Bosnjën, është vjetë diskutabile. E kemi Ibrahim Rugovën. Në rrethanat saktuarat rezistencës, përfundon në Beograd. E deklarata famoze që jonali bombardimet, jonali mosinali bombardimet. O nuk duhet të presë me shpatë këtë. Por një i ri sot me ndonë, se Ibrahim Rugova e ka thonë Miloševićit hipotetikisht, që ne kena me ju vra, kena mu grishe e mbëll juve. Pra, e vërteta historike në atë moment është këtë ndrishte fakti historik që them le, dhe percepcioni i publikut se kur figurat historike, politike, kur figurat politike sot, flasin dhe thojnë aty një shenjt, pra Ibrahim Rugovën e vjen rang, pa u keq kuptuar, me papën e Romës, i krahason me epitete, atër i riu mund thotë që ki qenë ka si ai. Dhe fakti historik, i një ngjarje caktuar në 98 nuk ka pesh, apo deklarata politike një drejtuesi të sotshëm, politik po them, që kur ka vra kiburi i madh i Kosovës, ka dhënë shpirt, është sakrifiku me familjen e vetë, kryeministri aktual, thot, unë me dorën ti me kur s'marë pushkë në dorë, që ki burë nuk merë pushkë në dorë. Lëvizin vitet dhe dekadat historike mrapa, a i kapën kauzën e një bashkimi komptar, dhe që ka matë madhe që ka ba demi ose në të tjerët. Pra e kupton ti se si ndryshojnë gjërat. Ademi Asharin, mas Ademi Asharin, 100 vitesh, që shemësëm histori, profesor? Mas 100 vitesh. Mas 100 vitesh. Që sot për shemëll kemi Ismail Qemalin, 170-180 vitës që shpallë pavarësia Shqipërisë. Dhe mësojmë, ato që mësojmë histori për Ismail Qemali, qësh e do të një historia Ademi Ashare? Mas 100 vitësh, nëse flasëm ne për kufit politik të Republikës Kosovë, nëse ti krahason me Ismail Qemali, aje është Ismail Qemali Kosovës është Hashim Thaçi. Jo, në kuptimi, nuk desha më bëra si krahasimi me Ismail Qemali. Me që më pitet e të për drejt. Pytja ime ishtë, u keq kuptua. U keq kuptua pytja, pra, bravo. Nuk desha me thonë që kjo është Ismail Qemali. Këthe e mrapa, bravo. Vete më bëra si një figur shembull historike, ose Isa Boletinin, ose pa marë përsu një figur historike. Që që mësojmë sot na, në histori, mas 100 vitës, që që mësojmë Ismail Qemali. Mas 100 vitës, Adem Jashari një farfor më temu si puna e Skënderbeut. Po. Epicender strumbullar, rrëtë të cilës dinamika e ngjarjeve që është zhvilluar në një harë kohorë, si me thanë, për di vite, për një vite gjithë dherë në thenam. Më thanë, shumë se një Ismail Qemali. Deri të 98, deri të 2007, deri të një pavarësi dhe me thanë, epicender, rrëtë që janë sjellë sendet. Oke, dhe përnë, kështu të të mësot? Kjo lepëzimi im, se unë është nuk e di, ndashta del flukëgjati edhe bënë bashkimin komtarë, nuk e di, për nuk... Po, duke i për fund, që sheshti një histori figurën e Ademi Asharit? E di që nuk e historian, po nga këndë vështrimi ytë? Po, unë mendoj që interpretimi i personaliteteve historike ndryshon gjatë historisë. Unë gjatë jetës teme, e këm pa qysh njerëzit jo në gjendje me ndryshu bot kuptimet dhe interpretimet e ngjarjeve historike të cilat na i kemi përjetu. Lere më qysh do t'i ndryshojnë 100 vjetë prej sot. Mirë po, unë me ndoj që... Ndryshojnë faktet si pas tesh? Jo, ndryshojnë... Interpretonore faktet, që ka të fërë interpretimet, po. Edhe ndryshimi interpretimeve, në esenës është ndryshimi faktive.
Bravo. Po çashtu. Tap dorës e ma, dhe kjo më e menkët. Kjo filozofia. Po është e vërtet. Kur interpreton interpretimi e ndryshon faktin. E ndryshon. Se në fund fundit në varet prej mënyrës që ti e shikon një fakt. Në çfarë se kemi fakte të xhiruara të këtyre personazheve. Të këtyre këtij personazhi që është historik, thotë, faktikisht ky ka mbetë në histori. Kemi fakte të xhiruara. A mundet që ato fakte të xhiruara që janë në për arkiva, të interpretohet ndryshe? Korap, ndoshta mas 100 vjetë, stërnipa tonë, nëse i keni gjallë, do t'i përqeshin përpjekje tona për këmbë, do t'i përqeshin përpjekje tona për qlirim. Ndoshta do t'a konsiderojnë edhe sakrificin e komandantit Adem Jasharit si një send absolutisht absurd, a vritet krejt familja. Të ndryshon mentalitetin. Ndoshta, me qenë se gjatë historisë kom pa që shpërqeshen proceset shumë të edhe të ndryshme politike. Po. Për gjenerat ten, për realitetin cilin unë e kom jetu, edhe për jetën ton, për periudhën ton, këto jo ngjarjet që e kanë shënu edhe e kanë ndërtu ata që na sot e njohim, si vendi i lirë, shoqëni e lirë, edhe një qytetar i guximshëm. Për kohën tonë, kohën tjetër që vjen mas neve, le ta gjykojnë ata që do t'jenë gjallë. Trashëgimia që na do ta lojmë është që kjo, që në kohën tonë, këto kanë qenë vlerat për të cilat kemi qenë të gatshëm të vdesim. Pa. Në kohën e juaj mas 100 vjetë, ndoshta ekzistojnë vlera tjera. Pa. Po në çdo periudhë, i zhdesh me pas një vlerë për cilën ja vlen, jetohet, por edhe të vdiset. Në kohën tonë ajo ka qenë liria dhe shlirimi. Edhe pse mendoj që Zoti Adem Jashari është për ne si gjenerat dhe si njerëz që kemi jetuar në atë kohë, është personifikimi i asaj. Mm. Do ti kur e sheh këtë, thush çto është momenti ku na jemi divorcuar nga frika. Çto është momenti ku na e kemi rikthy një farë besimi në guximin personal dhe në trimnin e shoqënisë. Mm. Ky është ai moment i personifikum në formë të njerit. A do t'i qindron kjo historisë? Ajo i mbetet gjeneratave të arshme. Duke faleminderit shumë që ishe pjesë e Voyazh. Profesor, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Të nderuar shikues, faleminderit edhe ju që na ndoqët për këtë emision dedikuar figurës së Adem Jasharit në 24 vjetorin e rënjes së tij. Ne ishim të dielën tjetër, mirëmbajtje.